Përshëndetje njerëz, u këtu një sërë video tjetër. Let's go, shoqë vazhdojna. Këtë e gjenë video me It's My Love Apet. Si ja kanë një zvetë saldo alë emisioni. Dhe më thonë epizodi që të vjerë i kaltër të sezonës 3. Dhe më thonë edhe tema për sa ka ka Mira e Sulman Gjiranosin i janë zirë të gjitha në emision. Let's go të këshyron se qa pas ka ndohë thashti që ka gëmë farkave të saj bërë në takimin të dhëmë të saj kanë bërë takimin edhe thashti problem Përshëndetje, mirëserdhet edhe në It's My Lovin e Radhës Emision kërë që sonte do të flasim për takimin e parë në këtë sezon që është bo ka qenë pak takim imponushëm edhe pse shijet gjatë takimit që vetë dy kandidatët e kanë pas shefa takim, po inati me styre për jo e kemë pas një takim, jashtë kamera virus e kemë pas, e keni parë në mencionën e kalunë që shka shku, ajo paka shumë i kashti me rritë pak menën edhe u du të mja imponu vetë na me pa një takim që mu së qaru. Sa kanë mujtë mu së qaru, ju keni pa mramë në takim, na do shkojmë me një pjesë takimit edhe du të kthehemi pas pak për ta komentu sonte me analista ton edhe me kandidatët që janë këtu. E po atë pra pak, kush se ka po takimin edhe që dëni me po se që ka du të analizoj, mund të jeni në kanalin ton në First Channel në YouTube, mundi me lypë edhe me linkun Valamala TV, aty ku mund të gjeni gjitha video të shini edhe takimin, edhe në basta ati takimin mund të shini se për shka po flasim sonte. Kush se ka po subscribe, aboni subscribe kanalit ton, edhe bërë një subscribe njërës kanalit tina pëse jo, bërë një edhe subscribe kanalit tem në YouTube dhe më thonë që të kujni t'i këqyrë përse edhe në TikTok bërë një vëllotek njëri malë se që njëri malë një dhe më thonë postaj gjithë mund edhe atë dhe thonë që dhe video që dhe në YouTube deli edhe nasi pashtu e kam edhe Instagramin njëri malë një atë nuk hi fër shpesh për që e kam edhe ato. E prek një atë zilin atë atë komonën, ju vinë këtë informatat se kur ngarkojmë video, kur nuk ngarkojmë. E dini që në emision e kalun ka ardhë, special për Sajden, një kandidat i ri, i cili si e ka pa, ka thonë, do të vje dhe do të ri këtu dhe, sa të vje Sajdeja. Si e pasë për të rasë, direkt. Direkt, direkt. Ta shohim a do të vje? Më ka jep lajmet mira, si jam komunikim me të të vazhdushëm, po i ka pasë sa probleme jashtë territorit Kosovës, edhe ka thonë që se shpejti dhe të në bashkan gjithë. A, dhe më thonë, ti veç ju pas i pas ke kalë... Ju kom vërsullë, ju jam vërsullë plëtsisht, koke kam, zdo të alëshaj. Mirë, mos ne i spjegot taktikat e vërsulljes, sepse shumë ushtri botënore që tash po zhvillojnë lufta mujnë me t'i këqyja të taktika tuja qysh më vërsullje dhe nëspe të bojnë për generali. Sulmin të mirë e kam, bo. Sulmin t'i kitë mirë, ta shojma e në sukses shma jo. Ta shofëm, koha. Inshallah si ki ashtu si Izaeli që i boni me i pull, puf. Havo, ha? Ja, me pull, ja. Ja, me vepra. Adoro, po adoro, mundet më harë, sa idja, po ju mundi me nxerë adoron. Sepse ju e dini që ju kini votu në linkun e tina, në emisionin e arshëm, do të kalzojmë kushdo që ka votu në Instagramin që kemi dhonë, a do të vazhdojnë adoro apo jo. Kënë varet për i publikut. Edhe për i Sajdes. Edhe për i Sajdes, okej. Okay. Me të sonë të mene është Antigona. Antigona, përshëndetje. Përshëndetje, Valan. Si e? Mirë, më falim dirit. Si po ndihesh? Unë ndihem mirë gjithmonë kur kam rini për ballë vetes edhe kënaqem kur punoj me tanë. Bra. Dash. Përshëndetje për gjithë. Faleminderit. Dashi. Herë i bje telefoni. Ka i herë prejkë me komi aktivizohet. Navigacioni. Se ullën ka rikë të rejë dhe... Pi kalëzën, hec pak ma nej navigacioni. Si. Ba, dash si e? Mirë, vëllë. Si pëndihesh? Mirë shumë. Takimin e pomë? Po, pomë, pomë takimin mirë. Edhe sonte do të diskutojmë takimi me që është nëbajt në... edhe i herë... Monero që isha barë, se o qenë... Monero, po.
E çka të më thonë Monero? Kusë di, valla. A, vishë, në gjithë që ata jamë. Monero, dhe që si më konë nej... Jo, shisha bërë, po agjencije porë edhe. Ja koma doshit porë. Ka porë e shumë Monero. Po, Monero është një shishabar shumë i bukur mbi Moda City në Mentor Center, aty ka shisha tëna shije, tëna lojet, ambient i bukur e po të dhe vetë. E falenderojmë që na ka ofru ambientin e tyre për këtë takim kaq madhështor, këtë takim kaq familjar, këtë takim kaq, çfar takimi u konë së di, ta shëfullim, po takimi pra ishte në mes të Mirës dhe të Fidanit, apo Gjelanasit. Antigon, si e po takimin? Une e për cila me vëmendje, Valent. Kjo kon takim familjar. Takimin, me qenë se kam mungu në një epizod këtu, e pash që kishte akuza, kishte fillimi i takimi që kaj ma te përsi në gjukat, se sa në një takim njëftuaj. Arsye se veç që i kam bu njëni tjetër pyetje, akuza, edhe nuk janë marrë më shumë me njoft njëni tjetër. Mira është e re edhe idealizon, normalisht ajo idealizon, shka ku i vjetë vetë veta. Përgjithsi e shof një tendencë që njerëzit me tentu me thonë e njoft dikon duke po në rjetët sociale, duke po në televizion, edhe me qenë të bindun që e njofin atë njëri vetëm prej paraqitjes që aje bon në rrjetet sociale apo në televizion, kurse në nuk pash, pak pash interesim për me e njoftu njëni tjetërin faktikisht në brendësi edhe në tërsi. Duke marë parasysh që për Fidanin ka qenë takimi i parë dhe paraqitja e ti e parë direkt me kamerën, duke qenë vetë protagonisti kryesor. E Fidani është edhe ma i pjekun, edhe ma qka mujta me vrejt, është që nuk e shef partnerin e vetë në sy, po të në konë shikon diku tjetër. Ajo nga të regon që e ka pas një siklet brenda ati takimi, edhe që nuk është ndje fare i sigur që e donë me realizuat takim. Kurse për të Mira e kom vrej që e ka ullë energjin fare në fillim të takimit, ajo ka qenë fare e butë. Kja thot që është në natyrën e vetë e butë ashtu, për na e njofi Mirën se e kemi pas edhe në It's My Home, në për cilët kamerave 24-7, femët zbuten kur dashurohen, kështu që e pash një tendencë që kjo me shku pak ma thellë se sa Bish një takim. Pritet, po, betëm në një takim. Kjo për fillim, mas ne do ta diskutojmë edhe për tjerët. Po, dash? Dash të presim edhe akuzat që a kena to, disa gjëra janë dhjerën të gjitha në emision, njerit pja që të kanë të jelat. Êshtë shumë interesant se fillimisht Mira e kena vrejt për gjithsinat që ka pos një pëlqim, ko gjë shumë të malë për Fidanin. Po, do më thonë, pak a shumë mësa, po shumë u mundëgje gjithmonë të abajnë këshë një përsëm për veti të e po konkurencën, do më thonë, me dalë vetë, e para kështë që në gjojë matë mirën, e marë matë mirën, e po kuptanë. Kur e po që s'ka konkurencë, me ndimi jam, e pa një të rjekë e shumë të madhë, do më thonë, sështë që e ka bo një takem shumë e vullnet madhë. Fidoni e sotë pak, pa marë parasysh sa ka pëlqimin ndaj Mirës, se tash me thonë edhe Fidanit që se Mira mundu pak a shumë me ullë Fidanin në takim unë jam dikushe ose si dikushe. Unë jam dikushe për vetë. Normal, po, e dita që gjithmonë... Normal që ndërhyrë, se ti gjithmonë këshyrë me zonë. Që kjo më përqenë kërë më këndërshtëni? Po në të këndërshtëj, kërë sotë. E Fidani u mundu sa të pak mi përshtot edhe emisionit edhe takimit me tutje, po prapë se prapë djemë tjerë. Nëse keni në e farë vojze, po më nëjë në talë mënë që vjenë, keni kujtës për Mirës, edhe nëse keni oferta, mundoni më të rjekë, vazhdojni me tjerat. Se Mira për krejt është ta? Se është për krejt, po... është pak një loj, është pak një loj, më dokë. Së jam për krejt. Që është për të zërgjën? Qikat jam për një mahal. Për një mahal janë qikat? Që është për të zërgjën?
Qikat janë për një mahal. Bravo Drinqe. Qikat janë për një mahal. Bërë që që ka perceptua vëdhen këtë pjesë. Amo... Bravo Drinqe. Për një mahalje në qika? Që ashtu kanë thonë plesh për pora. A për në kanë zënë trika këtu të pleshve? A ta kanë ditë ma mirë? Bravo Drinqe. Kanë ditë ma mirë? Në pas ditë ata ma mirë ishin kohë në gjallë. Në ena gjallë, plesh të ndekë ata të vjetërit. Ata shë kanë të volë. Shalla në gjenet. Qikat janë për një mahalë, dhe me thonë? E kanë një. Na djemë tjena për 7 gro, burët. Jam për 7 gro, qikat jam për një mall. Marabo, a jeni mirë, shajti një për. Do shta mund të lidhë dhëm pak të klipi, vëllë? Po, tash në lidhëm të klipi. Do të kisha dasht mja thamë përgjegjen këti djallit që për i ofendon grot. Shumë për i ofendon. Nuk po mduket në regull që ka the. Për shdije që edhe ty një grut ka bo. A ki motra? Ha. Ju? A me? Po, s'ka më vlo, s'me me thonë që... Triloni merë shumë gjana me humor edhe mundot me i folë ato shka i ka në i, shtu që pse u meta e fjallë se di. Ka met në ashtë të pëjtë moshë, me s'ku kanë thonë një përë e orë e se gërmanin, amë nuk është diçka e mirë. Ma i gore, nuk është. Ma i gore. Në kërë se në duën, dy përësënë në duën. Kësha pas që prej Fidanit edhe njëherë Fidani edhe njëherë Mira më nga tregu si ka lutë. Në takim a ishte kjo që ka e pritet edhe pjesa e dytë e bisedës juj me qenë që ka po mendoni sa ju kanë vlerësu analistat, apo pajtoni? Mendimi e më është, ka qenë një takimi mirë, nuk o marë shumë të qka nga Mira. Nuk i mujtë me marë? Nuk o mujtë me marë, ka qenë pak e mbyllur, me përgjigjet e sajna, si që mune me po adhe në takim, po besaj që e ka pas nga shtresi pak nga gjithat ju kam bu bashk. Nuk ku mujt me marrë shumë. Qëpa stresi ki mujt me vejt? Stres para kamera? Ska u kone ngu e mbyllur. Po mund të dyon, të dyjot. Edhe nga one, po edhe nga kamera. Nuk ku kone shumë e hopur me përgjigjet e sajna. Nuk ku kone shumë që ka shprej interes shumë të madhe në dajmije, ose me pytje, ose që i shukon shumë pak, shumë shkurt i ka posë. E tha stres nga të dyja, dhe më thonë edhe nga prezenca jo. Edhe nga prezenca, a kemi mujt me vrejt këtë stres të në takimin që i kini bu njëherë ku i një dalë bashkë, që kjo ka qujtë takim ato pa kamera? Pa kamera është një diçka që e bën pa tut, pa stres, se është... Dhe me thonë për kamera, pas ka posë, jo për i teja? Po, besë, po edhe... Thashtë të dyja të janë pako, më nëllë. Pa, që përsa tu të dyja ta ka posë edhe në takimin e kalion që është të njëtë? Se ne më përna interesonë pak edhe që përshin i sielë dhe aty për kamera. Ma pak, ka posë, amo këtu konë ma që u vrejtë, dhe me thonë edhe shifët e në takim që... Dhe me thonë, ka posë shumë gjithë, shumë u konë mbëllë. Tani... Ose interesimi u konë... Bravo, ose interesimi u konë ashtë poshtë që sa se ka... Se ka dhonë zemra a fjollët... Musë më dokë që s'ka posë interesim. Paj... Do përgjigje që ti jepë këtë i gajtë, ti bo më bashkë natë, kalëzojnë mas në tja përgjigje ty. Po mas përpichjet mija, mas krejt asoj që unë i dhajshë. Edhe menej që... Ma shumë për këtë takimit, ma shumë ka jep kë, më i me thonë se ajo që u kone interesume për ta. Pa marë për arsip se e ka shprej në emision, po faktikisht, edhe pse e ka shprej në emision, faktikisht nuk u kone se...
që se keni po vitan që e kumbo, për më thamë para që sojna, që se keni qyrë shkën e këshërë në, është puna që është, është faktikisht që ka shumë, që dhe më thamë këj bën disa pytje, më nëllët, mi a bo disa pytje dhe a bo disa pytje shumë interesante, shumë mira, po aje faktikisht, i jep ose gjysën përgjigje ose aspak përgjigje ndaj ose jo përgjigje të duara që shërdu më jep ndaj pyetjeve që ja është parashtrën në Fidani. Shna se unë pak më pashko një stepon që atë isha adho një stepon po për shemëll ti kërja bune pyetje një tha që fëse më përshëndet një qik në rrug që shragon kjo tha aprobo. Po ato do e bëjë si cila gocë, ato do e bëjë si cila qikë do e bëjë atësan. Jo vetëm kjo. Ajo është diçka që din krejtë, nuk është diçka që ka dhonë, wow, okej, ta është ka dhonë një përgjigje shumë të madhe, shumë të mirë, dërsa ato e bëjnë si cila gocë, nuk është diçka ekstra që ka thonë diçka. Okej, përfjellim. Mëndejmë jemë është tani. Analizat që ti dhanë dy... Analizat shumë mirë, më pëlqenë të dëtë, kështë që respekte. Okej. Ti është më ka hupi interesimi edhe s'ku më ndisht me jopë që shumë prej vejtës. T'ka hupi interesimi? Po. Ej, tasha t'ka hupi interesimi, a jina t'u doshtë me bo filma? Jo filma, nuk jina t'u bo, për deri sa ki tipi këtu për balmeja, lume një modhe, mu nuk më vime një ftu. Po, nuk jam të kjo. Dajë, se tash për ndel ti mu tjetër kush. Vetëm pak, vetëm pak, nëse kom emrin tep e kom emrin Fidan se të respektova. E kom emrin Fidan edhe drejtohu me emrin Fidan. Okej, amosisht, unë t'kallëzova që si jam një rahat edhe nuk më ndesh. Po mirë, vetëm drejtohu me emrin se kom. Unë në mësa di mira të kuror Fidani, që thonë qumë kom njerë. Po okej, dhe unë kona jo që e kumë me kumë zgjidhone edhe i kumë thonë nuk... Vesh për nalli një moment njerës, më dhëtë me nalli vesh pak me regullu diqka mikrofone në ashtas Nina, që ta shpër momentin. Unë kja kje pak një këshit një vogël, për ashtu jesë më ndash me regullu pjesën e kësoj, nëse ku isha me manovru me kabel, për ashtu e ku më pru ma nga të mikrofoni për mu dëgju ma mirë, edhe let's go. Nuk i bip po shtonë e pëlqimi që më shpejtë. Po ishte jam e në kështu mi zgjell moshkët me kalu jetën të në kënë, po më pëlqen, s'po më pëlqen, a lujnë, a qysh për duke? Te kjo është interesimi për një ditë humbë, ose për një orë. Sa po mojën e me vrejt, ashtë si po thotë kjo s'kam interesim, ndërsa ditën e parë kështë interesime në matë, ashtë do mi ikë edhe këtu varë, këtë këtu mi marë me vërë. Dishka tjetër e më të ponë, ka dalë të asharaj herë, të nëzirë i për mires, nëzare Luanin. S'kam Luan. Nëzare Luan ishen. Në emisionin e kalun, në... Qka tha? Molca ti nëzirën TikTok, më stani. Emisionin e kalun... Kam Luan. Nëzare Luan ishen. Në emisionin e kalun, në... Qka tha? Moca ti nxerën TikTok, më stani. E, ka Loni pa flëkë. Loni pa flëkë. Në... Në emisionin e kalun, që mos ta hupim koncentrimin. Në emisionin e kalun, mira. Po? Tha që nuk përdo me zgjedhë, sepse t'ka hupi interesimi për Fidanin. Okej? Të lutëm, unë i shaj që zeshta ta zgjedhë, ta më pranë e takimin. Urna? Unë i shaj që zeshta ta pranë e takimin. Jo, edhe kjo nuk doshti me zgjedhë, se me pas doshti kushin e parën. Po më imponu, se unë e thashtë edhe në takime në më ershë, thashtë kur i ki dy ide, kjo i pa dy pëlqime, dy emision e kalumë. Edhe unë u qova, thashtë unë s'pranoj takim. Pro do tjetë një që kjeni pëlqim. Po, nuk ka buas për zgjedhë dhe s'ka kalëgju për kohë. Më thove ti edhe e pranova. Kjo tha nuk përdu me zgjedhë takim, sepse më ka upin të rësimi. Por, gjatë takimit, njëjtën je ka thu dhe sonte, në takim s'kesh interesune, njëjtë që shë tha në emision kalun. Por, gjatë takimit, kur t'pyti Fidani, pse nuk e bu në zgjedhë, edhe pse pate me dyshje, për adoron, falë, ti tha e kom shti me gjelozu, që të me thonë interesimi s'ka hup, po ki dasht me shti me gjelozu për adoron, sepse, tha janisa me këqyr adoron, sepse ti janise me këqyr Marcelen. E ta shku për bje përfundime, për bje ja, që... Ja, ti kalë zëna përfundimi, se ti për thumë hup interesimi. I bje që ki tipi, për shamëll s'ka pos interesim me vetë, pse kjo nuk po më zgjidh, kanë e ko edhe në qëllimi takimit, edhe unë jam rëjam step. Pse s'ja than takim, takim tha ndryshe. Po ndryshe thash, po ndryshe u bo. Oj, mirë. Qa e bo tash?
Në emision e kaluar edhe sonte po thum ka hub interesimin, takim nuk tham ka hub, tha kombo për mi bogjë. Po, çështë po ato ran kontradikt me fjalët e veta faktikisht. Edhe fa ti ke drejt të kovalon, se është me 2 me 2 që ato e thon këtë sen. Çështë është. Los. Se në veç e të bo. Zdo nuk du me njoft, kaq. Po zdo me njoft, po tash cila je e vërteta? Sonte? Çikja sot. Apo në takim? Çikja sotit. Dhe me thonë takimin imi të analizu kotë. A për ju duket në regull? Po është bon pa dëshirë, s'kom pas as vullen me dola s'ku zhonë, po uru organizu edhe dola. Unë e kom vetëm një pytje. Nëse ti e ke gjetë të arsyshme me dola me fidanin në privat, edhe qka ka qenë aja që t'ka shty me dola me fidanin privat, kurse në takim me kamera, po thu që s'ke pas interesim. Nuk u konë di shka ekstra, si anejstik nejna, të okay. Dion t'u konë njejka. Kur është thy interesimi ju, dhe më thanë, është thy hala po ardhë në emisionin e dytë, apo kur? Jo, mrena, ty nëjtë ditve, do më thanë, prej ditës që ka ardhë, ka vazhdu dita e dytë, e trejta e katërta dhe apet ku jena të është. A mundet me qenë edhe është e mundun, që mos interesimi i ti i mjaftueshëm për ty e ka humbur edhe interesimin tënd. Me vërtet. Kur nuk i intereson këtij tipi për mua, për shembull, për jetën time që e bëj ose ç'kjo që jam. Po, kjo është nuk mos interesimi dhe... jam ndërsa ti më ndërtohesh mua me tipa, me stipa, me shkika, me këto gjëja që i tipi. Po ndëgjon, po jo. Faleminderit për çt kohë, njoftova edhe më tepër. Po ti s'm ke njoftuar se s'kam rast për mua njoftu ti mua, e shef. Kjo është këtë arsye që unë s'po mund të rast. Se më pas zon ti rast. Po mirë, po unë me ditë rastin, unë s'ta kumon mundësi me një fjalë. Se s'kum kallzoni interes, po ndëgjojëm. Ti je hi në mal pas Sakic. Bravo. Po dhe tani Sakicën kush e ka? Ndëgjojëm tash. Ti me këtë opsion, me këtë fjalë ti tua që më thua ti mua, që s'm pëlqen, që shumë drejtohesh, që fol, këto më kanë bu atë skepon. Domthonë mos kam interes për ti. Jo, jo, në mirë, shumë mirë. Po ti nuk po të kuptoj ty ku po do me dal. Po Ilirje, ban sa dush. Po jo, ama s'po të kuptoj ku po do me dal. Që Antigona do të falojë të lutet, s'po kuptoj lojën tonë. Edhe s'po më intereson me kuptu, po të ta kuptojnë njerëzit. Çfarë lojë është? Po s'ke nevojë me ditë, ditë. Për një ditë hupin interesimet, për një ditë stepesh, për një ditë ti sikur koha je. Po përderisa. O, po thot han han. Po ti fol me nimi fem atjera, nuk manin as më njot as jashtë as më njot. Po jo. Po shojmë gjelozi këtu. Unë e folën me dymi. Po shojmë gjelozi, se jo që s'ko e në tërse. Unë se unë jam single dhe folën dhe me tre mi copa. Gjelozi e sëmë të jo nuk ka muzike. Ti për mu fol, jo me këra mi, po me këtë botën fal. Një femën që e pëlqen një djoll, ajo të djoll edhe me fol me 10,000, ajo du të më konë krenore që e ka që ato. Nuk u mjaftën, mu me fol një djoll. Dikush e këshyrin e ti e ki, o, aman, në alu mërë nga dhe gjo. Ti ju ke gjodha adhurimit, ke thonë jetë em, e jo është të nuk ka që atë interesan, apo? Po. Atëherë jetë ajo të përshamë jashtë, është ndryshë e jo ajo lasë një konflikt. Po që shkipi ta shfull me nimi tjera për jashtë, e one me vazhdu njoj mrena me të a? A me i zeta me nimi? Po lëgare të përnë me 100, 1000, 2000, ku i di me sa fem në folë. A është të vërtet që ti folë, a ti po njësë është për TikTok? E, balon, bravo, balon, dhe gjë... O, falimderit Filone, falimderit Filone, o, u që apet edhe i femen, o, falimderit Filone. Balon, dhe gjë... Që mira hi një apet. Edhe aty si... Ma shkruj bëj mirë, reort, ma. E, balon... Po gjuin këto që shtu, këto, këtë femen e i komune në TikTok. Oj mirë, këmë në shti me shti një moshkullën bërg tash. Pse është, po du me dollin e me të, jë, më së të full tash asme me qik, do e së? Ani komandant, ani u kry që shtu. Mire ko. Drinë që a mire të folë që të mire ko. Për deri sa, pa morë për arsysh, në që fse je të unë njëftu me një femën, edhe je nëse, do me thonë të folë, do me thonë vëtë sa e ke njësë, nuk ka qekona i sen, atëra aje nuk mërët me të kushëzu ty, me të kushëzu ty me folë me tjera. Po, për deri sa, po, në qofë se, a vetë po thëmë, në qofë se, ja ka njës dy porë, qofë se edhe këja ha shprej pëlqinin edhe aja, edhe vendosin me bo një raport, atëherë duhet me ndërprej. Po, fakti, e në këtë rast, kjo është e para që për thëmë,
që ke rosti Fidonit të i mirës është e pori sen që të më thonë që kë ka drejt më full për dirisa nuk janë lidhje bashk vishen procese një hesibër kë mundet më full më zdiso edha ja mundet më full më zdiso kë më duke gjelëzi e kot on. Ka doj shumë që shikatu ti kjo punisët pi TikTokit valon paks. Po, unë jam që dy jam Kosovë, alo, s'kom dollë mas një qik me pi kafe. Ti s'ke dollë, apo ti... Ti a? Apo me ti ka lëzu mërë e shajan shumë, ditën e dy që ke dollë që... Shumë e pas ke këshirë që ke këna. Njona... Mira! Mos falë ma shumë, hej! Mos falë pa mikrofon, hej. Aty berberi ma ka bu farben e mjekrës... Shefe, ja, ja, nuk është. Shka? Asha ja e qofë qëto, ditën e dytë kërë u konë qëto. E ku ki marrë këtë? E ku më bu screenshot, bëshmi o kalëzu juve që personin janë live show kona? Del atje, po. Mu ma te për për mdoket, nuk o mirë me kesh me shes, për mdoket për lindje se ka këto. Ja be, qëra e po qëta është? Nuk shumë pasurdo, po, po, vradësht. Nuk është prej asaj. O, kom të lu futbol e ka... Kjo është ma te për për zorës shishës. Bravo. Ha? Bravo. Dash? Që saj me... Këti ti? Ja, së nuk po amë shaj kjo. A dhe me thonë për shtujt jeftof ti? Qysh për shtujt? Edhe nuk e di për shtujt shaj, ashtë ka? Se mbojnë të fatët e mija kjo aman? Për imbojnë ti, më di qitë krejt që të më pas, e jështë për manim për ty, avutan. TikTok të ka bo screenshot. Po pëse mbojnë alon të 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 Njeri që del me 100 tjera, apo edhe në qyshe qysh, mu nuk me interesa qa bënë kë. Thjesht kam që më honë i sinqert që tuk ujam me adona i sinqert. Pasha allojmë po, nuk me interesa më ti mu qa panjash. Për mu shtasi delq, del me 100 tjera. Amo thjesht du më thonë që nuk jeti pjen. O më bja mirë. O shpjegën a qëfar tipi do të me konë që me të pëlqy ty e mu. O e mira. Ti e për më pëlqenë, Adrilian. Ti e të më. Ti tash e pesuva, jesë që tash me besu. A për bërësën shash. Antigon? Po, përgjësi është i njëti problem, valen. Vajzat tjetër mendojnë e tjetër flasin. Njerëzit nuk janë të gatshëm me emocionalisht me i shprejhë emocionet e veta, me kalëzut të vërtetën se qka pëndjenë, edhepse shpeshherë ata bin desh me të vërtetin edhe realitetin. Unë e mendoj që mira prej momenti që analizon në TikTok a ka vreda, a s'ka vreda, mendoj që mira ka ushqen një farë simpatie ndaj Fidonit, po mendoj edhe tjetërën që Fidoni po ashtu ushqen një simpatie ndaj mirës, sepse i pëlqen që ajo i pëlqen që ajo lufton për ta në mënyrën e vetë normalisht, po jo ashtu si do të kishte dashur Fidoni, po në mënyrën e vetë. Me gjithatë, nuk është bukur kur kjo i drejtohet kjo tipik, aj tipi, aj djali, duke qenë se këta dy prapë se prapë e kajnë pas një afërsi sa do të vogël, mundën me thirë një tjetërin me emna, është edukat elementare. Sa i përket Fidonit vrejt që ka përvoj, edhe në manipulimin e vajzave, po nëse mira me të vërtet ka me qenë këmgullëse në këtë që ka dëshiran, duhet me provu me metoda tjera, jo me këtë metodën e refuzimit. A kisha e në halon? Po valon. Jo, se ko, a? Nuk ma pret të marrë, në kom qenë të berbiri. Yes, po mërë me... Në kemi vele par djeve, kemi kur dolin ta kemi... Po e kom prekam... Po, mirë, po në gruzë, kom bërë, pëse qka ko? Qa alë ki? Po kemi mërë, nuk më prish për më. Mu ma shumë... Po valon, kjo dhe në lajë për minë, ku të shepë që kom që kam për mërë, natë në folat të mjanizore. Kur ka pas shenjen? Qësa me datë... Me ditë, pra fërsisht. Jo, se që o datë ashtë. Me 26-in, 26-atorsh. Qa me bobe që kom qëllu që është të tërsh? Pa, së në rëj. A heket për 4-5 dita? Qysh? A heket për... Ja, po ju ka hek. Qërja? Ja, vi vinë vredin. Jo. Unë e mendoj që u koni vizatun për me bo reklam t'i këto. Na, shta u konë si një. E vërtet. Po dhe se i delë zëti ka pak. Jo, që për t'kallëzoj drejten. Ja, mirë, për t'kallëzoj drejten. Për t'kallëzoj drejten. U konë ka mirë më shëft. Po, a? Po. E këna bo, i kom thonë në hinën... I kom thonë në... Jo, të i ke spedia, o zhjeloza, së është thash vërte tukë, alaj? I thash, bëne i shaj, dilen në kësi... Vizatu i shaj edhe dilen TikTok, kishe, kishe... Qofë se rago anë mira... Dije që ka pëlqim. Kuni vizatun, kam jam shë. Anë, le të vizatua të petë? Po, dash?
Po shumë probleme u përcaktuan se mbasi të autos po ndrojnë shumë edhe analizat tani. Po mundona gjithmonë para se më ndodh diçka më thon diçka tjetër, po zbulon gjëra tjera, po do të më fol këtë diçka tjetër. Unë mendova që me të vërtet unë mendoj se këtë takim u kon familjar. Mira na është edhe pas ka u pëlqimi, s'pas ka pëlqim. Po pak a shumë nëse ka përcjell Vidonin me shajnë, normal që pas ka pëlqim prap. Fjala është që kompas. Pëlqen. Kompas. Është ti shihsh pak si e mërzitshme, po kupton. Edhe nëse Fidoni i shkon ai djalit sekondën e parë që ke pa pamjen që ka pëlqyer, me pas shku tamam që je domthon ti që ke pëlqimet e tua edhe me jetën reale, besoj që ka pas me qenë tamam një lidhje e fortë mes tyre dyve. Po tash nuk besoj që më thon Fidan dorzo se ka shpresa vdes e fundit. Mundësi që nëse Vidani e lufton me bo diçka për mirën, ma marrë mene që do të kenë raportet mira me zvete. E tha që analizat po ndryshojnë rezultatet, zakonisht edhe të mjeku kur shkon që ti bon analizat, më thonë analizat e sakta. E po është vetë një ufje sipër, asë nuk o konë lidhe me Fidanin, asë nuk është. Është në lidhje, është një ujë sipër, edhe nuk besoj që hu pëlqimi ka të shpejt për një person kur thot po që po pëlqen, që ky është personi ideal për mua. Sa i përket dashnisë, mani nuk e di, takimi më pëlqej, Fidoni ka fol shumë mirë, mira pa ku ngushtoj ke, nuk më ikën ashta me fol shumë mirë, po nuk ashta besoj që mira është shumë xheloze. Edhe bën shkoku i xhelozisë i rrugën edhe fotot me Shaja. Po besoj që halo e ka pëlqime për Fidonin, po nuk dënë më shpëri. E ka pak si minot se dhe kish, besoj që e ka pëlqime në halo. Okej, okay, Adrem. Pala mirë në omatë ty, më shpëri, analista, që kena omatë mirë, konkurenta edhe publikut. Në përgjësi, unë e valon me nëj hajdi. Bravo, Adrem. Të në mirë. Publikut. Në përgjësi, unë e valon me nëj hajditën e mirë. Unë e këmë këshurë, më pëlqenjë shumë konspiracionët, valon. A je mirë me e birë. Bravo, bravo, Ista është e ka që puhë fartë. Po që është e ka që puhë, thua më pëlqenjë konspiracionët. Okay. Edhe e këmë po si konspiracion këtë akje ma shumë. Prej momentit kër i tha mira këm shumë pak pëlqim, shumë pak pëlqim, që ato kaldi që i ka hupi interesimi, e që atë interesim, më në menej që e ka tash për atë dërën, edhe për dëmi i ketë kësojna për me boni pëlqim 3. Që kjo është kejtë, që ka ki mujtë me pa? Po, që kjo. U përmanë Adoro aty, u përmanë edhe personat e tjerë? Po, për me dosh me qitë një lejtor për lojët, dhe me qitë një lejtor tjetër, kështë që. Dorë një lejtar me që i pilihet dhe të mështi një lejtar tjetër. Se të qaj është, menoj që e i kanë... Perla nga adhërimi. Kanë tru pëlqimi. Qështë pyjtë për bala, jo? Kështë që unë i kom pas pyjtjet e dëpta. Do shtë adhën i kom ujtë me gabu ose se më ka ra veç unë me dhonë. Shifet edhe në emision pak. Gje mundu pak me... Me dhonë me bo pyjtje ma shumë. Kështë që, po, amo do këtë në misjano... Në pjesën e parë takimit mija i pat përgjigje shumë shkurta, po, jo, nështë asë di, kjo nuk të bëj ke pyjtje ty, po, ma vonë nisi me folë. Po, unë zë traktori, jo, i valën, në dhezi, mo, së, po. Mas i e dhezë, më dhe shtysh mi pak, a din... Adoro, më dhështë me... Mos mi pas dhonë respekt, unë i kësha... Ta është, përret, unë nej... Do s'te me dha një analizë për këtë qëtë pjesë dhe më thonë dhe qëtë ashtë. Unë e menej që kjo ka pëlqim jashtë zakonishtë të madhë për Fidonin. Po, do këtë thonë nga vetë fakti që e këqyrë në gjdo detaj, në gjdo pjesë. Kjo të regon që ka një pëlqim të madhë për ta, por që nuk e di
A stepet, nuk e ti pse stepet ose struket me thonë, se besoj që edhe Fidoni ja kish pos pat njëjtin sen, ja kish rikthyn që fse ish kon gjendi me a shprej komplet dhe më thonë 100% me thonë që jam këtu në emision vesh për ty, e kisha dosh me një vesh ty, abëdin, po njerës të shtëm. Ka zonë shumë ngosht ato si kisha bo pyjtje eq. Po nga? Si kisha bo pyjtje, po në nashtë atje kia tje ako... Valion? Jo, jo, me... Valion në në rej... Me adhurit. Po në pëtëpëlqen qasë se adhurit. E kisha po që është... Qësh është me ofisë? Qasë, në në që pja shqyton. Ka me bo qaj djollë. Nuk monet me hup qaj e femën që atë pëlqen për një gjysore, për një ditë, për dy ditë. Ku me ditë që ka me bo qaj djollë? Aj gru si gru, kur ta bëjshë të një gabim, aj s'monet... Veshme se se ka po sa të pëlqen, vëllo. Po, është një loj, është një loj e soj, tëjmë, një loj. Që e ka po ndoshta këtu, s'ka po... Që kam konkurencë të madhe? Bërë për personit, karakterit, në shtajë... Mu mos me pos drejt, veç që se ka po sa të pëlqen, po. Se ka po sa të pëlqen, e ka po që s'ka këm me zgjedh këtu. Hajt ta zgjedhë Fidonin. Mendoj, mendimi jam është ashtu, është, nuk është ashtu, më unë mendoj ashtu. S'ka pas tjerë djem, to kanë me zgjedh, hajt ta zgjedhë Fidonin. Ndërsa, se po kesh mirë. Po e vërtetë e vron tu intëna. Mira, do s'ki çapon kesh. Falënder shumë Indon. Vetë sa me ditë bën konkurrencë pas. Çi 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 çva? Mira, do s'ki çapon kesh. Falënder shumë Indon. Vetë sa me ditë bën konkurrencë pas. Jo, mu konkurrencën bën kërkosh. Vetë sa me ditë bën konkurrencë pas. Vetë sa me ditë bën konkurrencë pas. Bële të ftaj takim, zdijet, në shtalë me një takim, jam marë zamërën. Unë bëllë që kja, e forë kja. Ka gëdit fërës. E ka gëdit fërës, tava. A dërë, e ka gëdit fërë ta, ku, se frita që të thënë që për thëta. E, a i kesh bo konkurencë. 1000000%, jemi sigur që sa me i ditë shko në emision, i kesh bo konkurencë Fidonit. Jo, mu konkurencë në bon kërkosh. Unë tash edhe të kom thone, po thome që të në live në ta... Para kamira, konkurencë nuk je për mu. E kia të rejtimin tonë, e kia të gjujtjen tonë, e kia të polmen tonë, a më të konkurencë... A dy që shemi, si hona me dilë, ketë në rrishë jemi, s'kemi bashkë për bashkë. Po s'po di që asë më analizu, pra s'pas ke ide për analizim. Kjo qa u desh me bon atë rast, mi a kuptu pikat që i pëlqenjë soj edhe që e bojnë të lumëtur edhe në ato pikat me stimulu e vla. A i të kuptu, aty o konë esenca. Se pas ke qyre misione mirë. Ku i shë ato pikat ti, masi? Po e vlenë me busqeshe, me sjelje, po ku busqeshe, a man ajo, qëra, se ke qyre takimi mirë, ola e mi doshe, a ku ka busqeshe me ajo? Po ti nuk e ki bo, bërë. Po si më të bojo, ta dzigloj aty në takima, qa ti e bojo? A me shërë. Që e thu nëj lavë, nëj diska, përgëmëdhen? Se ki bo nëj homo, nëj diska zbavitë, nëj nëj të... I kam 34... A ki që e burë me mor jashtë, a punan... Po që atë veti ti për diskoteka? Për diskoteka du të foli tia? Për diskoteka? Për diskoteka, unë e ti me ti. Kurse ti i ke bo pytje këti, pëse ke orë në emision? Po da, s'ke mu me gjithë ashtë një jashtë emisionit. E qysh s'ka mujt me gjithë kur ti veç e ke pa fotografinë atë që kjo ka vredin? Qysh s'ka mujt me gjithë jashtë? O, kjo u konë ditën e dytë që ka oqit e emision e zonë. Po, dhe vredi u konë. E takimi u konë par dje. Dhe më tonë, mës si vredit ko ka konë takimi. Ti e ke ditë që kjo jashtë nuk ka problem me gjithë dikan. Po kjo nuk e ka problem, po kjo në ashtë ti kuj ditë për qëfar mënyra i ka femë, ata kupta? Në së di qëfar raport e ka me femë. O, ti s'po të gjithë. O, kjo është playboy. Do me qitë kesh personin fjallë. Ti eshë du mi thonë që falem dirë shumë që e këna bo. O, kështë i që abonë i dirë, e njërë. Ti eshë takimi që e këna bo edhe ma te për... Mi ka furë. Tu në këllim të këve vetja se zdel mirë, pësojëm. Mos le si ka mundësi, kjo i thënë nuk më pengon e kalumja, kurse tash po thot që i e ka pas vredin, dhe më thënë kësa i pi pengoj ka, ka është e kalumë. E pëse thonë nëse... Ka doron dhe jetës temën të kalumen. Adoro unë e bi me vetit kalumen. Adoro është shumë një që ka lexuar dhe gjithmonë ka qef me fitu libra të këto.
kur tha psikologjia thot 4 minuta. Po. Është në filozofi, se psikologjia s'mundet, apo kuptoj. Në filozofi e dikuj se. Po, paralelisht njëra me tjetër. Jo, por me dosh statistikat të cilat i bojnë bazë njerëzit të cilët merren me shkencën me shkencën e raporteve. Po. Ata merren edhe analizojnë raportet duke marrë parasysh që kanë shumë pacienta, i ka dikush për shembull klienta ose sa pacienta 2000, po. Merret një mesatare se sa diku i ka vyt kokë për me u dashur. Ajo ka të bëj më tepër me rrejt. Po çu shpidin ata. 2 minuta. Sa shumë njësoj dashuria mu më ndëgët. Së është? Jo. Mes djemve dhe mes qikav. Qështë është? Qaj, që pe marrë nga shumë ma qyrin. Në marveshe se sa dashurje. Mu më është me plecu dëshia është jetë. Sa më? Për gjigja? Njëm kandidat, po. Qëka të ka ofru, se nuk mund është me thanë, s'po moj me hangër bukë se sa s'ka dalë dili. Ka të potencialisht, është me thanë qëka dush, po. Se tu vetën si kandidat, apo si moderator, apo si analist? Tri janë bani. Spektator. Pejtë se me nëjtë. A valen, a bë me folin? Processing, uploading. Përgjigja? Njëm kandidat, po. E ju i dhe moderatorin, e? Jo, jëm kandidat, po nuk ko kandidate. Potencialisht, dëgjom, ti mundesh me thonë ka dush, po... A te... A dinë pëse nëse vetëm të kënjëra? Nuk ka vetëm të vërtet, po veç ta kynë Antigona, se dhune kom një përgjitje për Drilonin. Nëse je kandidat, atër të lutem, përjetoja këtë emision si kandidat, edhe knaqu me këtë që këtë të ka ofru, se nuk mund është me thonë s'po moj me hangër bukë se sa s'ka dalë dili. Abden, unë mëndoj që në dashnin mundën e me gjithë ku do. Në dilit... Në terë su i në hojnë në bukë antiku. Okej. Mirë shumë, më përgjësi, unë e kam po që... Mira ka folë shumë mirë për ty edhe në takimin e parë që e kam pas me Mirën këtë sezon. Më ka folë shumë për ty. Edhe më ka thonë që je djali mirë edhe që je shumë i sinqertë. Por une, kur kam hy një natë live me ty në TikTok, ti nuk mi ke thonë ashtë fjallë të mira për Mirën. No. O lëndu se që u kontakim e Fidonë no. Dhe u prejkë djoni. Ty po thëtë. Jo, vëlloj, kështu menua ndikun se une harra i shëm. Une menua që po thu... Une nuk iki, une jem qëtu. Qëllimin për çka ke orë këtë emision, mi realizu. U më rej realizoj, amo. Qëllimi jam nuk është me dol me Mirën. Qëllimi jam nuk është me dol me na i qikë që vjen që është seriose. E pëse çka ka mund është? Fidonin tjo është... Hypse të zhirë pash zhirë pëse të vrova. Kjo është... Hypse të zhirë pash zhirë pëse të vrova. Kanor veç për me, me stan tjetër ma tepër. Kanor. O, ljujta. Së nërmala. O, jo, mërë, kë... Veç për me, mërë. O, është vetë i natyrshëm, besëm. Kë është... Kë thëtë nuk pëka, jo marrë me zgjithë qika, po thëtë nuk pëka. Ta bëj njëri first camp memorias. Refresh, a përde? Tërse apurë. Ka qenë këtu një vajzë, një misionën e parë, që patë të shkëndia, pëlqem ti matë vajzën. Florida, okej? Okay? Florida dhe... Po, prit, Florida ka qenë. Edhe u pa mes juve dyve që mundet me pas pëlqem ose dëshka. Shkoj një emision, iki aja vajza. Okej. Okay. Emisionin tjetër, erë sa ideja,
Sa ideja u qu, me këqy me ty, tha, po më pëlqen si djallë kështu. Tha, një dhërat, ko me ta pru herën tjetër ku t'vjen. Iku sa ideja, dhe me thonë, po ai që s'po ka qika është ti. Keq ka pi këqyrë ti? Po ikun. Po ikun. Se varrua me përmen dhe... Më zgabo më më këqyrë mu, se i kje dhonë. Që pe këqyri mirën, varrua me përmen. Që pe këqyri antigun. Edhe misionin e kalu, smujta me ordë. Krejt shej risa i desë. Sa? Uj, kom shkru thash, tha po vi po të marrë tha prej tira, unë sa ku është ajo. Prejt ato që po vjen, prejt që po vjen, nuk erdhë, me i ta unë e po ordë. Të ka përmtu dhe diçka me sa di? Edhe më ka përmtu një por kufje. Në qka? Po i kumbleve. Kufjet. Kufjet. Në dyqë përsa s'ki nevoj më përdhërat që ti ka përmtu. Jo, mos një bjen heq. Okej, pas ke pështu. Mës marrë dhe heq, ma se morë në qafë ta. Në kjo është i marrë pa të kështu. A të si e dojnë kë. A duro ke të majtë. Për tjerë janë sjerë. A duro ke të majtë i me që mës përvje sa idja me t'i pru kufje ty e për me të në misjen. Që t'a largoj aj, që që shker. Sa idejnë, mu më jafëzën veç me posë në territor dhe personal edhe ajo e din... Territor i jetë personal ku ti mu më është me vepru, dhe me thonë fush veprimi jetë. Po, fix. Ku e bënë vërsulljen taktiko-strategjike. Operacionale, po. Operacionale. Qka nën kupton? Nën kupton që unë e kom bindin plot që kom kimi me të. Okay. Po akoma se kom përjetu, ama e kom intuitën shumë zhvillu. Ajë territori jytë ku ke? A ke në rete sociale, a ke në emision, a ke Kosova? Më duhet me pas afe se me telepati nuk po mundot me më lidha ja së një kushalli. Kërë po të kimi e mdoja mi do në shëpa e po kërë? Indën unë. Plutë në kupet dhe... Si që shki këmi ti kur se ke po qatë gocë? Fidan ta ka sfigu. Në foto e aty... Nuk e ngove, Fidan ta sfiguaj. Plutëm, foto ti mund është me... Ta unë e kom me to. Ajo thas për mu me të pa ardhë këtu. Po, preto i vlo. Ku mundet me post në TikTok ose në Instagram këmi e foto të e këshirë shfar kimi i e më në me po kërë vja live për shketë që të rësysh. Si mund është me post në kimi? Ka po në emision më? Po... Allah, ki po këtë rëzatim e shaja. Do me thonë në katër sy. Pa jo thamë, vizbësia si është rëzatim, pa disfa nuri ke shaja thamë. Syt me të gnosë. Ja shumë i letë, la që ka përshë në sanë. Na mu shumë ka vërë kjo që vëllë ashtë ka. Po? Ja shumë i letë. Ka të zëmë ti që ke dollë me mirën edhe kjo mos për të pëlqenë. Asë si ka dhonë të amën pëlqim janë qëmë. Se kush ka dhonë pëlqim? Po kjo ka dhonë që i dollë pëlqenë. Ajo ka dhonë pëlqim dhe me, juone. A keni dollë për të atë mjena, po? Zdja, ki po të emisionin e parë, ajo ka dhonë... Ti po mja pëshila mu, kjo të ka mundësina dhe se konë gjendje, mja fitu zemë. Musë më ka dhonë... Ma kalli prësh, a... Prësh, prësh, prësh... Po digje... Mundësi, unë ja kom dhonë mundësin, sa jam ka lip të kem. Fema ta mundësin gjithë. Hej, unë e kom një... Për shka kom ardhë që të valon? Pak, mundësin jo kom dhonë unë që kom i... Bravo, veç pak, veç pak. Amo për shka kom i që tonë, për shka kom i se ka lip kjo ta kem. Kjo ka lip më një tu. Mos rajve se s'kom lip. Po, privat, privat. Po, ki thonë bjerë djemë tjerë, kom tirën këtu, i kom thonë Fidan. A vdo me ta thirë dikon tjetër? Hajtë thërë dikon tjetër, po. A ta thirë dikon tjetër? Ja, që s'ko mirë, a thërë dikon tjetër. A dikjo si është? Ja, e provova që do një copë të orte të asë. Të orte asë kështë poshë qërë. A do mi zgjetë ty, ta këshuja, ku ka zonë i lajtë. Për që ata, ta ku mi thutë orte. Që e zeshtë? Për që ata për mu s'mudashru, ta ku mi thutë orte. Në s'ki mujtë për posë. Kështë ka dhumë, bështë. Kështë E, Arbeni kështë bua. Dhe, veç pak, du një vëtëm masiv, Arben Rejgjë, mu më pru në emision. Valjan, që se bjen Arben Rejgjë në emision, s'po di që me thonë. Kam janë ishme s'me po vidan, i s'ma një lojë që s'm bjetë Arben Rejgjë në emision, a? Du mu më pru Arben Rejgjë në emision. Arben Rexa. Dhe këtë pytje... Dhe se e zeshtë, unë për... A për thu? Hajtë se ka në duon e bive. O, e shë? Qëm të zirë në shë. Ajajajaj. Le, dos për t'i kalëzë heq. O, së po. Nil bërë. Pytje, vajdesht amet. Ti tanë si, e ka gjujt dikush fjallën dhe gjenërem, sepse nuk e kuptojë. Ti një qikë, s'ka funksionu dashnja. Kjo mënyrë, dhe t'kush ka dënë. Në komendet,
që që nëshë atë janë. Do, shtetë ojë. Êshtë i bakë se se që se janë të thamë. Regullë të shtetë. Një lep më e po. Për ma të shkru në dikur. Ti është në rrasin së dikur. Televizionit që. Dhe që. Ti që ka dollë rjetë majeri e kanë shojtë. Ka thonë po degenerojnë. Ta shmo për TikTokin thonë degenerojnë. Nuk është TikTok i degenerojnë. E kena degenerojnë? TikToki është mundësia ma e mira se cilit me pas kanalin e vetë televiziv. Pse ti e kesh përdorë atë kanal? Pse ti e kesh përdorë? Normal. Jo të tonë. A ty që ka ndora me e këshyrë bashkë ato, që ato e kesh përdorë? Atë jaj nuk është degenerojnë i rjetit socialit. Është degenerim i shijes tome që shkon edhe këqyra ato, nuk pikqyra dhe kanolet e tjera. Si është jarrit një vejtë që... A kështë qëti i vesh një sen, hërti ata që shojnë, të ata që ofendojnë, i kipi 2.000 vetë, 3.000 vetë të këqyrë, ndërsa one, osaj tjetër e ka një live të mirë që folmi për diçka, ose lëqojmë muzikë, ose diçka, i kemi 3-400 vetë a live. Do më thonë, tash njerës po shkojnë ma shumë të qaj degenerimi, te ato sanet që nuk këshyren ose nuk komentojnë se sa të një person që është për shemë në lakje. Edhe që aty që i rinë 2000 vetë, komentojnë e shajnë që ata që komentojnë e shajnë të vidë. Ta shi, a jetë dëshënë e rem që i shonë të jetë? Sepse ai do me u shpratë që aty. Urna? A jetë dëshënë e rem të shonë të jetë? One nuk jam dëshënë e rem se unë... Unë i shonë të shonë. Ndë gjamë, unë nuk jam dëshënë e rem kurse kam një numër shumë ma të femra pësëm për cilën, pika porë, se e gjelëzoj ishe edhe për qatë punë, edhe një, me një vend që shohat të folet fleqë nuk rrinë shumë... E që shumë të degenerim e do në diskotekur ta... ti del vetë, po prit... ti kur shumë vetë, po... kur i banë senet vetë, ti e degenerim vetë me senet të ti. Mira që është kësë shënë pa prit për prit për të ndonë që shumë... Ja këthej shumë mirë, jo, me një vend që shohat, me një vend që unë fëndohet, me një vend fleqësirë, do më do nuk rrinë shumë femra, rrinë meshkujt. E unë kam një numër shumë të madh femra, meshkuj s'kam live fetch. Kjo do të thonë se nuk shoj, nuk i bëj çato sa në çeto vetë. Po me po pritet se do jam nga xhoki, nëse më ofendon dikush me familje ose më prek diçka tron, edhe unë do të mbërs, edhe unë do ta kthej atë sen. Se nuk e ana shkalën ti atë. Mirë, mirë, ndërrë se jam çe 5 vite nat emsion. Edhe puna dytë, në diskotekë që thotë ti. Unë shkoj në diskotekë e kur jemi shumë kallablak ose kur jemi në shoqëni, shkoj në diskotekë. Që tash më marr çetri jam në Kosovë, diskotekë veç me ndonjë që kam pasur tem se s'kam shku. Shkoj. Edhe nuk është gjenerim të shkoj, e marrë një shish, e marrë një pije, ullëna, hipi VIP dikun ku është një vend që së më prej kërkosh, nuk përzinja mas një njerëri, edhe rrisi si duhet. A mo jo mu që mu deshu në aty, ose me bo skena palidhe, ose t'i shka. Ti e prisht t'i shka mirë e t'arë valonit. Po jo me thonë për qatë vend që shkën e rrenë, ti me thonë degenerim. Po nuk i thash degenerim vend, i thash na e bomi degenerim se t'i shka. Ti edhe ka njerë, më pash prej, vla, jam e... Po ju se po pregna, së në shkën e për neja. Prit, vetëm pak, ti nuk je e koncentrume ka njerë si kur kjo. Ti, unë i thash valonit, ti shkën, ku du edhe në gjami më nëshme shku. Gjamia nuk është e degenerume, nuk është e pist. Po ti e pist lanë. Ti e vetë vetë si person. Dhe degenerume, nuk është e pist, po ti e pist lanë, ti... Ja ka njësë të gjë fjallë akuza një një tjetërit, njerëzë. Ti e vetë vetë si person, ndërsa unë në shkojnë diskotekë, mirë, unë në shkojnë diskotekë, edhe rrisë si zotëni. Ti rrisë si zotëni janë, për jësë të kompo. Po se ti më shirën ma ke mojtë, këtizën ma ke preqë për dika tjerë. Se kanë veç një sekund dhe shtëm të ndërlidhë se gjamin nuk mund është me bo pis. Jo e bon pis. Po jo. Jo e bon qosh bi, se qosh që a prish në atë mozin, qosh. Jo. Nëse ti e gjenë një pianet në kafe, është ven i vetë. A bëdin? Se cili ven e ka njerin e vetë. Për çka është aty? A në gjami mund është me gjetë njerës që ne më në gjamis keq përdorin. Edhe ka shumë. Ajo është ma krim se sa cili dush krim. Dëgjojmë. Njerëzit, lutem. Njerëzit veçje të bo. Nuk do më njoft, kaç. Po s'do më njoft, po tash cili pozicione e pa kem. E pak se mos ti pak si shumë njerëz duke di pse kesh veçje të bo. I parë edhe Shakime. Që tash më marr çetri jam në Kosovë, diskotekë veç me nën me kom bash. Që tash me marrë që tri jam kusohë, njerëzit prishin gjithka. Degenerim është e pavërteta. Qëkar do loj të pavërteta që të kalzoni për vetën e juj, ajo është degenerim.
Valon, kush kanë gua? Shkon te dhëmbi se është i smum. Edhe kjo. Njeri preket nga komentet kur je i prekt, se jo që diçka. Në restorant, ku të shkojsh do të me pos një sjellje... Një kriminel prej kafes edhe një kriminel prej xhamis ka dallim shumë. Ka dallim shumë. Sepse ai që është kriminel edhe rrin kafe, është normal. Kurse ai që del pi xhamis, po ama kanë dallim, kanë dallim, mirë po, kanë dallim. Duhet me se kesh përdoret vetë në shajt ose po kesh përdoret. Kesh përdoret pozita, kesh përdoret TikToku. Kesh përdoret e drejta me dhën komente. Jo, jo, i. Kesh përdorim është. I im vesh të xhamia, po do të thonë që do të njëjta se në bon pushtet, që është shumë më o valon vetëm me shumë edhe ato çika të kushtetutën tonë në pushtet ku vjedhin e bojnë të na sanat i bojnë në pushtet. Edhe ato çikat që mendojnë tash që do të na po edhe na shohin e gjithë, ju kisha thonë që nëse ju nuk jeni të pastër tan shpirt, nuk ka një koment që mundet më ju bëhet pa pastër. Po. Eja edhe kallëzoje ti si je. Është një emision që mundesh me tregu vetën. Është një emision që krejta ti i hapur. Debat më të bukur. Kan mundsi një rregull nuk është mirë me i bë. Ria. Mosh më u dashuroj tjetri mos më di ti ç'të jetë. Me ç'të thotë. Jep dashnia, procesi i dashnisë, jep rahati. Ku je rahat, që aty je i dashton, që aty ti dashuron. Rahati, kur gjë tjetër të dashnia. Rahati. Ka tjetër. Tëna këta që ka i përcjell një ju, atë e më procese fiziologike, trupi, organizmi, hormonet, në detyrojnë me reagu në një mënyrë ose në një tjetër. Po dashnia si dashni, është e pakufishme, edhe është e prietshme, edhe është rahati. Tjetër dashni s'ka. Po mirë, me qëtë rahati, dash, këqyre, procese kimike ti ke pas kur ke qenë më i ri ma shpesh. Tash i ke pak marrallë. Ato janë për shkak testosteronit. Për shkak të hormoneve, po, domethënë hormonet që domethënë kan... janë fiziologjike. Fiziologjike janë po. Jo, po dashnia njeriu është aseksual. Njeriu mundet të merrnu 1000 vjet pa bo seks. Po. Ja. Mundet të merrnu. Ja, unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Po. Ja. Mundet të merrnu. Unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Çdo detekt për Jezu mirë. Anë të gëmë se me të pa fërë. Ja, ja. Kusha va, lajnë. 1000 vjetë pa bo seks. Po. Ja. Mundet mërnu. Unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Ja, unë jam sapi. Por gjithë mirë. Anë të gëmë se me të pa fërë. Ja, ja. Nevojat fiziologike janë, dijet ka nevojat fiziologike. Njerëzit që janë denum me bërë seksi edhe epshet nuk janë fiziologi, nuk janë ndëvojshme për me mbjetuna. Na mbjetojmë edhe pa ta. Problemi, po, problemi është që na e konceptojmë dashninë si emocion i cili na trazon. Jo, e kundërta është. Emocioni i cili na qetëson është dashni. Po, vështë, trazirat ma të mdoja mundet me të japë. Për shka thojnë bujtje të dashnisë? Për shkak që si rahat është ka? Është dashni edhe me qenë i dashurum dalon. Me qenë i dashurum është një përvojë të cila ka me të mësu të diçka një jetë. Gjatë jetës na dashurohemi disa herë në disa persona të ndryshëm për me mësu përvoja të ndryshme nga e cila na kena me gjithë. Jetu i do selmet, jetu dhe thjeshtu atër. Atër na jemi të folë për si me qenë i dashurum, jo për dashnin. Pra. Se na këtu bëdojmë me këqyë që shmujnë më konë dashurum. Dashurin kohët gabua. Nuk mund është me thonë dashurinja është një dhe përjetëshme, a i dashuru mund është me qenë disa herë. Po, jo disa herë, po shumë herë. Edhe ata që thonë jam dashuru vetëm një herë një jetë, rejnë. Ama antikun. Shkaku i statusit, shkaku i qka dihën se qka rëthanave nuk dojnë me i prish. Nuk ka njeri më botë që dashuru vetëm një herë, jo. Ka ndodhë për shumë antikun njeri që dashuruhet, s'disa herë, po një person gjithmonë jetë në zemër. Dashnia e por zakonisht sarohet. Jo, nuk është dashnia e por, po me që në shumë një dashni, që edhe pse ti e ndo me to, je lidh me tjetër kën, po gjithmonë është akime kujtu që konë gjithmonë dashni ma... Ajo është fiksim, mos në. A fiksim është? Ajo është fiksim. Kur të fiksuat një sen, ajo është fiksim. Thojnë, nuk o problem me gjithë njërët me cilë keme folë.
Problemi është me gjithë njerëz me cilë keme hesht. Që heshtja ja ka me folë ma shumë se sa fjallët. Kur dikush ta kupton heshtjen, nuk i nevoj për përkthim. Të njetën, a i përkthej dikuj që s'ta kupton heshtjen, kur ti folën heshtjen. Me emocion i jep shpjegimet. Qysh duhet me bo kështu, qysh duhet me bo ashtu, shumicën e raste. Rjetët sociali e në bo. Për këtë jetë... A mu... Një farë mënyra dhe gjenem? O dhe gjenerim. Atërë pëse nuk u bo për dhe gjenem, po shpëjdoa se një jo e shpëjdoen për dhe shkash... Valen se të shkash një pytje e meta asëm. Unë mendoj që rrjetet sociale nuk janë degenerim, por shfrytëzohen si mjet për me bëu degenerim nga individ përcaktuar. Që ka shumë, sidomos ata tash që ndalen janë përhapne në shumë masive për pjesën e përqetësan, do më thonë, për pjesën e degenerimeve. Në bajnë, është pak interesant dhe e pyjtja, se gjithmonë për ndërhin. Në atëm, qëto? Por shama la mi mi shvizunë, la me shi tesha, ose... Po! O, ti dojnë të tesha! Po, ti me se... Jo, po, për shama kjo e vlen për kejtë ato që kanë kompani. E vlen robotin, pa morën shama, edhe len shërbim sikur një për ndërhi tjetër, a? Ski nevoj me vlen robotin. Po, dhe... Një shit, ja spes... Në Amerikë. E krynë. Edhe... Dashni në vërtet tu e lyp një moment, turno, se pata me... Po, është të mësi patë më habetet, henë me dëllëm ka dashnia ka fabrika sene, thasha, mujna me dëllën e mirat e në takem. Shumë, ta këtë jemë shumë të mirë. Apo me folë për takem Valensës? Ki folë. Po do shta mi ebë një parashikim për tardë më mirë, se po folë të në kohën të kalu mi e tashmja. Orna, orna. Që shpjashon e tardë më në kësoj, kjo të prit a dërë, a të prit Saiden, a jo, edhe mjërë mundësia me bo takimin me të. Edhe që kjo është ardhëmja jote. Kjo nështë ta ka kohë njerëva me pëjtë, që ka përbohet me... Po. Kësha posë do më thonë djenja të qastit me dhe. A mundet mira me zavendësu paka jo, shumë ato? Jo, jo, unë jam e pas zavendësu shumë. Nga më kjo goca nuk është e keqë, nuk është që zbanë. Jo të zavendësën po, roboti. Po, puna është që nuk e di sa so kemi përpullë shmëri. A me Saiden jam i bindur që kisha vezën qeksë. Ti me edhe të më thove, ki, nuk e ke respektuat, ti tash nuk pe respekton. Kjo goca, pëse s'pi dhu mira? Po, mira. Vetë fjala mira që po e mira. Mira, mi e thonë emë, nuk do më kam pëlqim. Po, do është respekt që po të asi. Kjo më marrë, pa mu, nuk të më respektu unë, aty këkile mili, tash të ty këtë goca. Pse të goca të po mira? Po, nëjë se tash është pëlqimet e vetë, a i ko, a i... Po, që ako lidhe keme pëlqim, aman? A i të kuptu që atëm? Po, më ke pëlqisë... Shumë mirë o Ponina, mos mundi mirë si shorë që të. Ponina është mirë pse dikush që e pëlqen ti e pëlqen dikon tjetëra? A po ndihesh edhe bukur? Po. Po, sepse Agonita herë është për kujdes. E kemë qelë butika i furnizorin edhe sopo dhe. Gjithashtu edhe intervinimet e cini. Cilës qik ti pja mënë si për qëtë. Su në shtin me kravollës, shti fortere, njës. Ti pjeshki në deti është atje. Po, anë dhe mami me nejtë hasë. Se vjen pjeshki tjetër, po ti si as peshka. I valoj, unë e pjeshku në shtin me kravollës, shti fortere, njës. Si që po duket, dishka po zijet. I nahi për peshk, tu kalzu. Do jem levrek. Për filtire. Filtire nuk ovish me bu peshk, po edhe ku të përlojnë burë e grunë, rabosh të kesh. Go, më shojnë. A, din atë punë. Ka që ke për sonte, shihemi në emisionet e tjera. It's my love. Në atë në mjë. Ta shte. Njerëz, se cilë e emisionat të shku më alemsh, po pak një përmblidhe, një rezume, mja bo. Mira ka përshem shumë të ma për Fidonin. Po një të nko, ka përshem edhe për Adoran.
tashti, por nuk ka idin se cilin me zgjedh. Është shumë e pavendosne. Edhe paka shumë kjo është paka shumë. Edhe pak, me thonë drejten, pak u konë si takim i ftoft mes Fidonit edhe kësoj, no? U konë takim i ftoft. Pak, ka mujt më konë pak ma ndryshe, ose më zhvillu ma ndryshe gjonat, por, ja. Yeah. Besoj që si dijet dashta me kohën. Pra njerës, kash kjo video për sëtë. Mos harroni me bu like, subscribe, share videon, edhe... Faleminderit shumë, isha edhe në më qeshe. Qaq.